Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Opozita shqiptare në Maqedoninë e Veriut tenton zyrtarizimin Arben Taravarit si kandidat të saj për zgjedhjet presidenciale. Pas përplasjeve brenda Aliancës për Shqiptarët mbi rreshtimin e saj për krah opozitës, kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami në intervistë për gazetën Lajm konfirmoi propozimin që i është bërë Arben Taravarit. Jashtë komenteve nuk mbeten as zhvillimet brenda Aliancës për Shqiptarët. Ishte Bilal Kasami, kryetari i Lëvizjes Besa. Në emër të Aliancës për Shqiptarët, Ziadin Sela thirrën mbledhjen e kuvendit. Sipas njoftimit, në takimin i cili do të mbahet në Shkup në orën 13 do të diskutohet për drejtimin e partisë në zgjedhjet të arshme parlamentare dhe presidenciale. Seancën në kuvendin e Aliancës për Shqiptarët, Sela e thirri pasi kryetari i saj Arben Taravari bëri thirrje që të shkojë në zgjedhje me bllokun opozitar shqiptar. Sela kërkon që Alianca të shkojë në zgjedhje vetme. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. 500.000 shqiptar pritet të përfitojnë nga marrëveshja ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë për njohje reciproke të pensioneve. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Igli Asani firmosi marrëveshjen me ministrin italian Antonio Tajani. Krye diplomati shqiptar falenderoi Italinë për nënshkrimin e marrëveshjes për së cilës përfitojnë shqiptarët në Itali dhe italianët në Shqipëri. 15 vjet një përpjekje shumë të rëndësishme. Sa u firmosën dhe janë shumë gëzuar që jo vetëm janë personi që firmosën, por edhe për gjithë bashkëpunimin që i pasur nga Ministrinë e Jashtme të Italisë dhe nga kolegët cilët kanë kontribuar për këtë moment të rëndësishëm për gjithë shqiptarët dhe kontributin e tyre ndërlidhje. Falenderoj Italinë, falenderoj Ministrin Tajani për kontributin personal dhe gjithë mirat atyre që do të përfitojnë nga ky protokoll. Ndërsa ministri i jashtëm italian Antonio Tajani tha se kjo marrëveshje do të ofronte më shumë siguri dhe perspektivë. Një marrëveshje shumë e rëndësishme, kishte rreth 15 vite që prisnim këtë firmë, firmë të cilën e formalizuam sot dhe garanton të drejtat e punonjësve italian në Shqipëri apo të punëtorëve shqiptar në Itali për pensionet dhe mendoj se ky vendim i përbashkët i Tiranës dhe Romës dhe Anasjeltas ofron për shumë persona një siguri dhe një prospektiv pozitive për të ardhmen. Në shkrimi kësaj marveshe vjen pasi Roma dhe Tirana rritën dakordësi për strehimin e përkohshëm në Shqipëri të emigrantëve që synojnë brigjit italiane. Për marveshin e pensioneve reagoi në orët e para të mëngjesit edhe kryeministri Edi Rama. Përmes rriteve sociale, ai shkruan se mbi 500.000 shqiptar që jetojnë në vendin fqinj pritet të përfitojnë prej saj. Mirëmëngjes dhe me lajmin e mirë që sot firmoset dokumenti përfundimtar i marrëveshjes së shumëpritur për njohje reciproke të sigurimeve shoqërore në Rom, ku mbi 500.000 shtetas shqiptar në Itali dhe mira shtetas italian në Shqipëri janë përfitues të drejtpërdrejtë nga kjo marrëveshje, juroj një ditë të mbarë, shkruan Edi Rama. Bota. Presidenti i Francës Emmanuel Macron premton antarësimin e shpejtë të Malit të Zi. Premtimi vjen në takimin me kryeministrin Milojko Spajić. Në takim u diskutua dhe për një dokument strategjik i cili do të jetë baza për partneritetin mes dy shteteve. Franca i ofroi Malit të Zi ndihmë me ekspert në procesin integrimit evropian. Investimet franceze përfshijnë mbrojtje, shëndetësinë, ndërtimin e autostradave dhe kurudhave në Malin e Zi, ndërsa Spajić i shpreu presidentit Macron dëshirën për organizimin e samitit të Komitetit Politik Evropian këtë vit në Malin e Zi. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.